I pakënaqur me median, doli për të ndikuar agendën e saj. Asgjë të re nuk ishte për të thënë kryeministri, vetëm se një përmbledhje siç pranoi edhe vetë. Të gjithë çfarë kishin thënë më parë vartësit e tij. Duke qenë se lajmet që kanë më shumë rëndësi për publikun shpeshherë rëndom, mandje lien në harresë. Unë dëshiroj që të bëj një përmbledhje të masave të marra deri sot lidhur me një nga zotimet kryesore, uljen drastike të peshës së burokracisë. Merak të madh kishte të përsëriste qytetarëve se nuk duhet të paraqesin më askund certifikata, pasi zyrat e shtetit mund t'i gjejnë ato vetë online. Për të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë që të refuzojnë çdo kërkesë të çdo zyre për certifikat në letër. Certifikatat familjare, certifikatat personale janë në sistem dhe nga sistemi zyrat e shërbimeve të shtetit duhet të nxjerrin pa asnjë qindark në kohë reale për t'u dhënë qytetarëve shërbim. Në fund të deklaratës, kryeministri kushtëzoi gazetarët që të bënin pyetje vetëm mbi temën që interesonte atij, duke refuzuar interesimin e BBC News për çështjet e tjera që lidhen me aktualitetin në vend. Për këtë çështje. Po. Jo. Aktualiteti është ky dhe aktualitet tjetër nuk ka. Të tjerat janë Dok Rahini, si shto shte atë gjë që fishta. Pasi u përgjigj pyetjeve mbi certifikatat në kopshte dhe qerdhe, ABC News i kërkoj kryeministri të bënte të paktën një përjashtim nga rregulli i tij, por ama refuzoi. Në kushtet kur qytetarët nuk e dinë cili është mendimi i kreut të qeverisë mbi përjashtimin e kreut të opozitës nga seanca parlamentare, nuk e dinë pse thirri krye prokurorin në lidhje me verifikimet ndaj një deputeti, dhe nuk e dinë as nëse kryeministri ndjehet përgjegjës për gjendjen e rendit të denoncuar nga ambasadori Lu. Kreu i qeverisë nuk preferoi të sqaronte opinionin publik, por mori rolin e pedagogut të gazetarisë. Të aktualiteti. Jo, nuk ka asnjë përjashtim, asnjë rregull, kjo është ABC-ja e gazetarisë. Shumë faleminderit.